Në mëzë rëndës edhe në komision, ato shumicës të deputetëve, kryetari vetëm hyrë dhe dëllë, po shqisë kanë mos marveshe në këtë drejtim, dhe iso kosëronës nuk ka arsye për me mbajtë, edhe mbledhjen e komisionit, unë e pyte edhe në grupin tonë dhe WhatsAppit se apo mbojmë, asë po mbojmë, dhe kryetari përgjigjë pozitivisht se do të mbojmë mbledhjen e komisionit, po shqisë qarë që kanë kalun bi 20 minuta dhe nuk kemi kërën për me vazhdu, shu që ne e shojmë ndjetën e këj komisionit për shkak pa përgjithsis edhe të krytarit edhe antarët tjerë dhe vazhdu në të kësa onësa.